që më në fund mbas disa vjetësh në Shqipëri ka bërë një film të shkëlqyer. Do të flasim jo vetëm për filmin, por edhe për atë që ai ka përfaqësuar, për betejat e të kaluarës, për ato të ardhmes e padyshim për shijen e jashtëzakonshme të suksesit. Plotësisht të merituar, mbas pak minutash vjen Bert Budina në studion ton këtu në A. Por përpara, dua të flas tani në lidhje të drejtë për drejtë me Ylli Manjanin, i cili është jaku është. Përshëndetje. Ka filluar me sa duket situata festive në shtëpinë e Manjanëve. Yes, ka filluar patjetër. Është gjithmonë kështu fillon me avans. Më vjen shumë mirë, zgjat të sa më shumë. Ylli, dua të më japësh një ndjesi personale ose ndoshta edhe një analizë në raport me atë që pritet të ndodh. Natyrisht që ne e dim që gjykata kushtetuese i është kërkuar që të dali me një vendim të përshpejtuar në raport me bllokimin e zotit Berisha në një arrest shtëpie si mas sigurie, sepse gjykata e të drejtave të njeriut në Strasburg e ka pranuar si një leading case, pra si një rast të rëndësishëm parsor, ankesën e zotit Berisha pran kësaj gjykate. Gjykata ka kërkuar informacione për të dy palët në këtë përballje. Këtë dua të më shpjegosh ti. Se nuk mund, do të kisha dashur shumë ta bëja pyetjen ala shqip, siç ta them ose siç e përdorim këtë shprehje në jetën e përditshme. Pse e menderos zakonisht Shqipëria në komunikimin institucional juridik me gjykatat kësaj natyre? Sepse Shqipëria është në një Shqipëria politike, është në një eksperiment të përhershëm. Pra tenton një gjë, teston një gjë, funksionon, askush nuk reagon, pastaj teston një gjë tjetër, pastaj një gjë tjetër mbi një tjetër, dhe kështu është bërë një seri eksperimentesh me shoqërinë, me ligjin, me shtetin, me institucionet, derisa kemi ajo në këtë pikë që jemi çesharak, domethënë. Pra domethënë do duhet të mbledhë gjykata e Strasburgut që të përcaktojë një procedurë emergjente, se në fakt është një procedurë emergjente. Jo se, do më dhënë, nuk kanë si sa burri mirë apo burri keq është Seli Berisha, problemi është që është kryetari i opozitës, ose më saktë dy partive kryesore të opozitës, janë të izoluar nga aktiviteti politik. Dhe në prag të zgjedhjeve, dhe as kush nuk mund ta mohoj që gjykimet kësaj natyre kanë edhe komponentin politik brenda. Pse e kanë brenda? Sepse kanë bënë me demokracinë, kanë bënë me pluralizmin, kanë bënë me parimet të shtetit demokratik në tërësi. Dhe në këtë kuptim, pa diskutim që gjykata e Strasburgut ka shtreguar më sensitive se sa gjykatat tona. E kupton tani se ku jemi ne? Pse? Sepse gjykatat tona janë në fazë eksperimentale. Kjo është e para. E dyta, unë personalisht do të sugjeroja që realisht nga gjykatës kushtetuese, gjykatës lartë, cilës dhe gjykatë, qëfë dhe gjykatës gjykërkohës, ta çliront debatin politik nga kjo pengmarrje. Domethënë, Çeli Berishën duhet derisa sa kanë dënuar me vendim formës për erë, derisa ta dënojnë, nëse kanë e kanë nisur për të dënuar, duhet të lënë të lirë më kaq, është fare thjesht. Lënë të lirë të bëj politik. Dhe sepse ka një problem kurthi në Shqipëri, a dhe është edhe më madh, unë duhet ndalem pak sekonda këtu, sepse ja vlen të ndalemi. Është një kurth permanent ku kemi rënë të gjithë presim që drejtësia të na drejtojë Shqipërinë. Në fakt, drejtësia nuk ka kapacitet, nuk ka mision, nuk është misioni i drejtësisë drejtojë Shqipërinë. Shqipëria do duhet drejtuar me projekte politike. Qeverisë, opozita tenton të qeverisë dhe puna është se si përmirësohet qeverisja. Qeverisja nuk përmirësohet nga SPAK-u, as nga gjykata kushtetuese, as nga drejtësia në tërësi. Sot Shqipëria duhet ishte në kulmin e debatit politik dhe publik se si ky vend do qeveriset më mirë. Kush është i vendtari i sotëm i Shqipërisë, Adi? Vendtari i sotëm i Shqipërisë është Shqipëria ka shumë shqiptar me lekë, por ndërkohë është një shtet i varfër. Ka shumë shqiptar me prona, por është një shtet i mbaruar. Është një shtet i shpartalluar. Dhe çfarë krenohet ka një shoqëri të futur në bunkera të modern, në kulla apo kudo që qofshin, sepse shpiti kemi të mira sot, për fat mirë, dhe është gjë e mirë, apo jo, rrinë dhe shofin në televizor betejen fiktive ose formale se kush
Pareli ka shku të SPAK-u sot dhe kush dhe shkoj nesër? Dhe pse nuk ka shkuaj Pareliu që themun edhe ka shkuaj Pareliu që thonë këta? Kjo nuk është situatë normale, kjo është eksperiment. Ne duhet të çlirohemi një orë më parë, edhe në hapësirën publike. Edhe në hapësirën publike. Duhet të fillojmë të mendojmë si të bëhet ky vend i qeverisshëm. Dhe prandaj them që gjykatat tona, gjykata jonë kushtetuese, duhet, më radh parë gjykata kushtetuese, po cila do gjykatë, duhet ta çlirojë publikun nga ky maks. Ta lejojë atë zotrin shkojë të fillojë të bëjë fushatë, të vendoset me kryet partisë politike, sepse aktiviteti politik nuk e pengon hetimin, nuk e pengon gjykimin. Tani ndodhi që ndodhi, iku që iku, edhe të çliroj debatin, të çliroj pengmarin publike, hapsiren mediatike, ku ne hargjojmë shumë ko, duke u marrë me këte histori. E kupton, nuk them se s'duhet marrë, do duhet marrë, me pa tjetër, por, kemi parasysh që ka sfida shumë më të më dhe dhëndi. Dhe për të gjëre janë dhe në dorë të dytë. Dua të të bëj një pyetje tjetër, ishte më bëri përshtypje dhe natyrisht më vjen mirë që e flasim këtë në televizion ose në një televizion ku ka një sens logjik, një common sense dhe ku publiku është i informuar e ka dëshirë të pranojë analizë, por as ti konkret analizën e bën ti si ish ministër drejtësie, njëri që e merresh sot kësaj dite me sistemin e drejtësisë, ti ke qenë i pari në Shqipëri që për hir të vërtetës edhe kur e ke thënë ti na ke kapur të papërgatitur atë që sistemi i drejtësisë i pakolauduar ose i përdorur politikisht do të kriminalizohet, pra përtej vetë rregullimit brendshëm ose rregullimit nga jashtë dhe do të përdor gjithë fuqitë e veta shtrënguese ndëshkuese, pra për të ndëshkuar jo për të bërë drejtësi të vërtet, për ta vendosur çdo qytetar të kësaj republike në një pozicion fajësimi diqysh. Mendon që kjo situatë po shkon drejt një përkeqësimi, si më thon, vazhdon procesi i përkeqësimit sipas mendimit tënd dhe vazhdon, a mund të rregullohet në të ardhmen në ndonjë formë? Atëherë vazhdon procesi dhe vazhdon me një intensitet shumë të lartë. Sepse e gjithë kultura e ndëshkimit vazhdon të jetë prapë paqe fort, domethënë, dhe është edhe në hapësirën politike, por edhe në hapësirën publike. Publiku i gjerë, e kupton, thash, shfut në ato llogoret nga ato drejtaret e shtëpive të mira, luksoze, thot, ti bien qenit, e kupton, dhe kjo është një problem shumë i madh. Realisht një problem shumë i madh. Ndërkohë, kemi një detyrë shumë të madhe, unë insistoj te kjo gjë. Po më duket sikur ka gjetur një lloj edukate psikosociale në këtë popull, të cilin linçimin drejt njeriu që bie, e mban mend termin, po të rëshkiti këmba, njerëzit janë të gëzuar dhe të shqyejnë, të hedhin, që ti të biesh në humner. Pastaj ka një lloj, i vjen pak keq andej nga fundi, por megjithatë ka një agresivitet madh që ti të mos jesh mirë, të mos jesh i qetë, të mos jesh i kënaqur, të mos jesh i suksesshëm, të mos jesh i lumtur, ti duhet të jesh një nga ne, pra të vuash, ti je një hiç, ti je një asgjë. Sepse dhe pasoja është këtu, sepse domethënë duke lejuar këtë kulturë ndëshkimi, ndëshkim pa ligje, ndëshkim shuhatë, ndëshkim për popull, për turm, për mish për top, si thon, se ndëshkimi i ligjit është i domosdoshëm, por jo ndëshkim për ndëshkim, e kupton? Pra opozita thot të ndëshkohet ky, opozita thot po e ndëshkoj këtë, populli thot mirë ja bën që u ndëshkon dhe këtu është ky është maksi më i madh ku ne kemi hyrë të gjithë. Dhe është eksperimenti që ka nisur për vite, që po jep efekte. Dhe kjo është problem shumë i madh, ndodh çdo ditë kjo gjë. Çiponi, unë nuk dua të hyj në detaje, sepse edhe nuk ka shumë detaje. Por sot drejtësia ka marrë në nënhetim dy gazetar, dakor? Investigativ. Aq sa mund quhen investigativ në Shqipëri, po sidoqoftë janë gazetar me shumë kurajë, kanë ekspozuar shumë ngjarje të rrezikshme në të shkuarën e tyre, apo i ka marrë dhe i quhen janë të korruptuar në sektorin privat. O të lutem tani. Mbaroj me korrupsionin publik ta dhe filloj me korrupsionin privat, se kjo është një histori tani që ne që s'ka korrupsion privat, s'është idiotësi. Pra, vazhdon eksperimenti dhe këtu e kupton askush, askujt nuk i bën përshtypje. Ka dikush në keqardh dhe këto gazetarë që në njëk me anë, po ana tjetër do të thonë shoqëria sot duhet të ishte me këmbë për këtë gjë. Njeriu që informon në të gjithë hapësirën e Këshillit të Evropës, si quhet gazetar, është i mbrojtur me ligj të mos ekspozojë burimin e tij. Artan Hoxha ka hyrë në strofullin e krimit, e kriminalëve të botës nëndhëshme. Dhe nga aty ka marrë informacione që i kemi parë në televizor. Tani në qofë se kjo njëri, për shkak se ka hyrë atje,
për të marrë ato dhëna. Quhet se ka bërë korrupsion, tash i më falni, po unë mendoj që ky ka bërë detyrën. Mund ta kemi inat sa të duam këtë njerëz. Absolutisht që nuk e kemi inat, s'kemi pse ta kemi, unë vetë nuk e kam përmendur sot për një vetë përmbajtje profesionale, pikërisht për të shmangur pozicionimin, sado pak e sado në ndonjë formë. Ne kishim të drejtë, unë e solla në vëmendje. Jo, absolutisht. Solla në vëmendje tuaj këtë, për të thënë eksakt se jemi vazhdojmë eksperimenti, vazhdojmë bëjmë eksperimente. E kupton? Kur e gjithë e përsëris hapësira e Këshillit të Evropës, ku ne jemi anëtar, paguajmë taksa për këtë. Dhe jemi kemi një konvent në nënshkruar që etj etj, që gjitha këto nuk e lejon këtë gjë. E kupton? Ah, në qoftë se gazetari si individ, si qytetar ka bërë një krim është tem tjetër. Por për shkak se profesionalisht i është dashë të hyrë. Ky njeri ka hyrë parcelat hashashit ku ishte kulmi hashashit. Si hyri ky? Hyri pasigurisht duke njohur, duke bërë, duke sigurisht duke rrit balanca, dhe është një punë e rrezikshme gjithashtu. Apo jo? Është një punë që përplasesh me jam duke të lexuar ty në përgjithësi referenca që ti i bën klimës së përgjithshme të një mega eksperimenti juridik në Shqipëri, i cili mund të bëhet padyshim është bërë ndërkohë i rrezikshëm, po mund të bëhet jashtëzakonisht problematik. Dhe kjo klimë ju ka marrë shqiptarëve mend, ju ka marrë vëmendjen, në këtë kuptim mend vëmendjen. 24 orë, 24, mendohet vetëm për këtë, dhe askush nuk e ka mendjen se si do qeveriset më mirë këtë vend. Në kohë për përgatitemi për zgjedhje. Si do qeveriset më mirë këtë vend, ose ky është vendi, ky është vendi tani, me drogë, pa drogë, me krim, pa krim, të këtë jemi, ne jemi, këtë jemi, ku t'i gjemë tjerët. Si do t'a bëjmë më mirë, ma? Si do t'i bëjmë që këtë shqiptarë me shumë lekë dhe me shumë prona, të vijen në dispozicion të ekonomisë kombëtare, dhe të zhvillohet gjëja. Okej, okay, do t'a lëmë pyetje, se është pyetje retorike interesante në fakt për të vërtetës, por nuk e zgjidhim dot në këtë sekond, ne të dy tani. Të falenderoj me gjithë emër ylli, të falenderoj, faleminderit që je gjithmonë prezant në program, është interesante. Dhe në përgjithësi është interesante qasja jo vetëm juridike e Manjanit, por edhe e karakterit të një njeriu me një lloj ndjeshmërie nacionale, ose për të një njeriu që tenton të lexojë atë panoramë.